një mek i imi nga Shqipëria ma ka dërguar këtë lajm, që është botuar në një nga mediumet në Shqipëri, dhe unë kam par atë dokument, i kam rezervat e mia sa i përket dokumentit, mirë po ajo që është shumë problematike, që në atë dokument thuhet që domthon shërbimi sekret serb nuk e ka fshehur që don ta kompromitoj zotin Kurti, dhe zoti Kurti e ka për obligim ndaj qytetarëve të Republikës tonë dhe ndaj këtij popullit, por edhe ndaj popullit përgjithësi shqiptar, që të japni përgjigje në këtë dokument i cili pohon se është i xhiruar zoti Kurti, ashtu thuhet ato që është dhënë një sugjerim që të xhirohet me një të burgosur i cili ka qenë bashkëpunëtor i sigurimit sekret serb aty, dhe pastaj ky xhirim a ekziston apo jo, dhe zoti Kurti duhet popullit të Kosovës t'i tregoj a është e vërtet kjo e thënë në atë letër që është botuar në atë medium, dhe nëse është e vërtet, atëhere duhet që kjo çështje të merë për masat e tjera që të mirën organet e sigurisë së Kosovës dhe çështjet dhe organet jo vetëm sigurisë, por edhe organet e tjera, sepse nëse është i shantazhuar zoti Kurti nga qarqet caktuara serbe, atëhere ne si shtet jemi në problem shumë fort. Nga ona tjetër, nëse kjo është e pavërtet dhe kjo nuk qëndron, atëherë zoti Kurti duhet të dalë gjithashtu me një deklaratë që të na dëshmoj edhe neve si qytetarë, edhe si popull, që kjo nuk është e vërtet, dhe të mirën organet me këtë dokument i cili të them është shumë pashije, është jashtëzakonisht e vështirë. Unë e lexova kur ma dërgoj një mek gazetar nga Shqipëria, dhe që them të vërtetën, më erdhi të vjell nga ajo që ka lexova në atë dokument dy faqesh. E kuptoj, pra ju prisni që të ketë një shpjegim nga Albin Kurti për këtë, apo dhe një përgënjeshtrim, por duhet të ketë reagim në të dy anët e medaljes, thoni ju. Po mos reagimi flet, pastaj si ta marim ne? Vetëm ai e din këtë çështje, ne nuk mund ta dim. Nëse është e vërtet, tërkohëm po flasim, se unë thashë i kam rezervat e mia, por zoti Kurti e ka për obligim që, sepse t'ju them të drejten, Serbia me njerëzit të cilët i ka marë mborg, i ka do më thonë kur kanë qenë në atë periudhën, se kjo është periudhë zotit Kurti kur ka qenë në burgun aty shkryke të Qupris në Serbi, e dim koha çfarë ka qenë, dhe Serbia ka regula sigurisht në ato burgje të cilat kanë qenë, dhe Serbia vazhdimisht i ka shantazhuar njerëzit të cilët kanë qenë burgosër politikë si kur që ishte zoti Kurti. Por që zoti Kurti duhet nga tregoj për këtë qështje, këtu dilemë nuk ka, a do të bëj apo jo, kjo është qështje e ti, dhe natyrisht që vetë lirimi i zotit Kurti me vendim dhe me nënshkrim të kryetarit të Republikës Federative të Jugoslavisë, se atëherë është me Vojislav Koshtunica, i vetëmi është zoti Kurti që është liruar me nënshkrim të këtil, sepse ka pasur dhe shumë të burgosur të tjerë politik në atë kohë në Serbi, si që kanë qanë Najit Hasani, Jahja Luka, Halil Matoshi, Ukshin Hoti, që kur nuk u gjindë, do më hanë trupi i tina, ende nuk u gjindë, dhe vetëm Kurti është liruar me urdhër të kryetarit të Republikës Federative të Jugoslavisë, Vojislav Koshtunica. Edhe për këtë qështje, Kurti e ka një obligim dhe i popullit tonë të nga tregoj pse ka ndodhë këtu qështje, dhe pse vetëm ai, pse jo edhe të tjeret.